Një bisedë me të rinjtë e konceptuar në një ambient ndryshe siç mund të jetë fusha e blerët e stadiumit të qytetit të Gjirokastrës, ka zhvilluar kandidati për deputet i Partisë Socialiste Arben Ahmetaj. Të ndjerë komod në bisedë, të rinjtë kanë treguar problematikat që i shqetësojnë, si arsimi dhe kushtet jo të përshtatshme në të cilat zhvillohet arsimi në fshat. Për Ahmetaj, mungesa arsimi cilësor duke u bazuar tek raporti publikuar nga Banka Botërore ku 57% e të rinjve janë analfabet funksional, ka të bëj me mos investimin real në arsim. Ka shumë zënës në përfshatra që përshkojnë në rrugë të vështira deri sa të shkojnë në shkolla. Në shkolla me kushte jo fort të mira. Në shkolla ku ka pak mësues dhe që japin ndërkohë mësim në shumë klasa njëherësh. Si ti stimulojmë të nxënës që në këto kushte të vështira të kenë atë dëshirën për të studiuar dhe për qëmë data e ardhmja. Do t'ju them një shifër nga një raport i Bankës Botërore. Dhe do t'ja përgjigje në fakt pothuajse indirekt. Raporti i Bankës Botërore thotë që mbi 20% janë analfabet funksional. E di çfarë do të thonë analfabet funksional? Do të thotë që kanë nga një diplomë, por s'din të lexojnë. Kanë nga një diplomë, por s'din të lexojnë. Ajo historia që themi ne, kanë mbaruar universitetin dhe tani do të kthehen gjimnazit. Po, kjo është sfidë më vete dhe programi për arsimin, i Partisë Socialiste i jep zgjidhje për mua. Do t'jetë e vështirë, Megi, do t'jetë e vështirë, po ja u them, sepse kërkon shumë vëmendje, kërkon shumë investime dhe është rrugë gjatë. Po ju them nga eksperienca e vendeve si puna jonë që kanë dalë nga varfëria, kanë nxjerrë një konkluzion. Nuk mund të ketë rilindje pa ndryshuar dhe rilindur arsimin. Dhe arsimi në Shqipëri sot, sistemi arsimor në Shqipëri sot është i mirë. Dhe kështu siç është sot, Shqipëria rrezikon agoni të përjetshme. Gjatë bisedës u evidentuan disa prej problematikave që ka qyteti i Gjirokastrës, si zhvillimi i turizmit dhe tërheqja e turistëve, shtimi i bibliotekave, i hapësirave dhe botimeve në to, projekte të qeverisë për gjallërimin e jetës artistike dhe të teatrit e të tjerë. Kam përshtypjen se për shumë të tjerë që mund ta kenë pasion është për teatrin e qytetit. Ka shumë kohë që është lënë ares. Ambientet atje brenda janë në kushtet të mjerueshme. Këtë duhet ta pranojmë të gjithë. Përsa i përket trupës, është një trupë e cila ka vetëm aktor të vjetër. A mund të hedhim sot idenë që këtu me ne të rinë të krijohet një trupë amatore, por që të plotësoj ato boshllëqe që në një farë mënyre janë lënë, jo për shkak të dëshirës trupës profesioniste, por për shkak të mungesës ndoshta të fondeve, apo të kujdesit të duhur. E ke parë portokallia edhe zero? Investimin. Zero lek. Edhe po ju them prap që ai djali ka kupuar nga mua këtë zero. Kur një qytet është në agoni, imagjino si mund të jetë arti. Imagjino si mund të jetë teatri, si mund të jetë piktura, si mund të jetë filmi, si mund të jetë jeta artistike. Hajta bëjmë bashkë këtë sfidë të gjithë, të krijojmë një trup amatore duke filluar që nga shtatori dhe të kujdesemi dhe ta financojmë me kontribute, pse jo? Nga vetërin të atakuan dhe kandidatët e djathtë si Spiroksera, i cili si pas tyre nuk ka bërë asgjë për Romët. Askush nuk ka vendosur për Romë, përveç deputetit të zonës Spiroksera ditën e votimeve, kur njëri nga ata e kishte marrë në krah dhe kishte thënë që ne kemi bërë për këta. Çfarë do bëhet me Romën? Ke sjell pikërisht ministrin e punës, që i takoi Romët vetëm ditën e zgjedhjeve. Imagjinoni ç'a dështimi. Po të kthej edhe një përgjigje përpara se të kthej përgjigjen për komunitetin e Romë, të nderuar Romë. Spiroksera kish mandatin e fundit, kështu që 4-1 e lë Spiroksera në shtëpinë e vet. Dhe si duhet të thonë Edi Rama në kryeministri. Ta shti, po flasim për komunitetin e Romë, si kur tjetë një komunitet jashtë nesh. Ne, komunitetin e Romë, e konsiderojmë, unë personalisht gjithashtu,
kryetari i bashkisë gjithashtu, një nga ne, unë me Ilirin, jam shumë mik dhe i di hallet mirë të ti personale.